Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashur miqtë e emisionit Mirëmëngjes Shqipëri, ashtu si kundër kemi ndjekur edhe kronikën, do të flasim sot pikërisht me studiuesen dhe përkthyesen e letrave shqipe Maria Rosese Gonzales. Kemi kënaqësinë ta kemi sot në studio pikërisht i themi mirëmëngjes së bashku. Mirëmëngjes dhe mirëserdhë. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Mirëmëngjes. Kur ka lindur interesi juaj për letërsinë dhe më pas për përkthimin, zonja Gonzales? Quando vivia in Albania. Kur unë jetoja në Shqipëri. Desde el año 80 al 84. Që nga viti 80 deri në 84. Del siglo pasado. Të shekullit të kaluar. Tardamos tanto Ramon como yo. Si Ramoni, ashtu dhe unë. Mas de un año në udesh më tepër se një vit që të kuptonim Shqip. Cuando conseguimos aprender albanés. Kur ne arritëm që të mësonim Shqip. El primer libro, la primera novela que yo leí. El romani par që unë lexova. Era El Gran Invierno. Ishte Dimri i Madh. De Cadaré. I Cadarés. Entonces Ramón ya había decidido. Atëherë Ramoni kishte vendosur tashmë. Que cuando volviera a España. Që kur të ktheshim në Spanjë. Iba a empezar con la traducción literaria. Do fillonte që të bënte përkthimin letrar. Porque no existía ninguna literatura en español. Sepse në spanjoll, në spanjisht nuk ekzistonte asnjë lloj përkthimi nga shqipja. Solo existían las traducciones de los libros políticos. Përkthimet e librave politike. De Enveroja. Të Enver Hoxhës. Ramón precisamente trabaja en la editorial Tentori. Ramón i kur ishte këtu punonte tek shtëpia Botuse 8 nëntori. I kiza esas traducciones. Dhe ndoshta ato përkthime që bënte. Son lo primero que hace y le enseña a traducir albanés. Që ka punuar dhe që e mësuan atë të përkthente në Shqip. Pero cuando conocemos la literatura albanesa. Por kur ne u njohëm me letërsinë shqiptare. Nos emociona, nos gusta mucho. Na pëlqeu shumë dhe na emocionoi shumë. Y teníamos el reto de llevarla a los hispanohablantes, España y América Latina. Sfidën që ne t'i çonim këtë letërsi të gjithë spanjisë folshë, si në Spanjë, ashtu edhe në Amerikën Latine. I lo hemos hecho. Dhe ja arritëm. Por nëse do t'i vinim pikën, cili ka qenë ai libër, ai roman i parë që ju personalisht keni përkthyer në gjuhën spanjolle? Yo colaboraba con Ramón. Unë bashkëpunova me Ramonin në fillim. En la primera versión. Në versionin e parë, de Kushe Soli Dëruntinën, Kushe Soli Dëruntinën, edhe Prillin e Thyër. Pero jo era presidenta, por unë në atë kohë isha kryetare de la Asociación de Amistad Spanja-Albania, dhe Spanjës dhe Shqipërisë. Y en las actividades culturales que hacíamos, kulturore që ne bënim, traducíamos, yo traducía películas, unë përkthea filma të ndryshme, poemas, poezira, tregimet, përkthenja tregime. Digamos que así empecé a traducir yo en España. Dhe, kështu fillova të përkthej. Por, zonja Gonzales, ju pak më herët përmendët edhe shkrimtarin e famshëm Ismail Kaderen. Si keni njohur ju atë dhe cilat janë përshtypjet tuaja? Lo hemos conocido hace 40 años. Keni njohur që para 40 vjetësh kur ne jetonim këtu. Elena Cadaré trabajaba en la Naim Frasheri. Elena Cadaré punonte në Shpinë Botuse Naim Frasheri. Ramoni i ella se conocía. Ramoni u njoh me të. Después con Cadaré hemos visto en España muchas veces. Cadaré ne kemi parë në Spanjë shumë herë. Incluso ganó el premio Príncipe de Asturias. Ai fitoi dhe çmimin Princi Asturias në Spanjë. Que es uno de los más prestigiosos premios literarios. Që është një nga çmimet më prestigjioze në letërsi. Y estuvo en Asturias, donde yo vivo. Erdi në Asturias, ku është zona ku unë jetoj. Luego he visto a Cadaré. Pastaj kam takuar Cadarén. Después de la muerte de Ramón. Pas i vdiq Ramoni, pas ndroi jetë Ramoni. Dos o tres veces aquí en Tirana. Dy apo tre herë këtu në Tiranë kam takuar. Con mis amigos Anila y Remzi. Me miqtë mi Anila dhe Remzi unë. I kom Bujar Udri. Dhe me Bujar Udrin botusin e ti. E në fakt, zonja Gonzales, ju përveç Kadares keni përkthyer edhe autorët e tjerë, siç ka qenë për shembull Bashkim Shehu apo Zotin Amik Dokle, ku së fundmi ka ardhur edhe me librin Vajzat e Mjergullës. Dhe në fakt është edhe arsyeja që ju keni ardhur pikërisht në Shqipëri ditët e fundit. Çfarë mund të themi pikërisht për veprat e Zotit Dokle dhe Zotit Shehu? Unë e kam përkthyer edhe Fatos Kongoli, se shumë mirë është një shkrimtar me fal. Shumë mirë që flisni edhe shqip.
que he traducido también a Namik Doklen, que es un enorme escritor. Namik Doklen, që është një shkrimtar i madh. Perdón, a Fatos Kongoli. E nga trova, Fatos Kongoli, që është një shkrimtar i madh. Dhe Namiku në kam përkthyer. Namik, no venido solo a presentar la novela de Namik. Namiku, unë nuk erdha vetëm të prezantoj romanin e Namikut këtu. He venido para presentar. Unë erdha që të prezantoj con la embajada de España, me organizimin e ambasadës spanjolle, los cuentos albaneses, prallat shqiptare, y una novela de Rudi Erevara, të Rudi Erevarës. La épica de las estrellas matutinas, épica e yjeve të mëngjesit. Y he venido porque hace dos años. Dhe kam ardhur sepse para dy vjetësh. No he podido volver a Tirana por la pandemia. Unë s'kam pasur mundësi të vi në Tiranë për shkak të pandemisë. Se në Spanjë ka qenë shumë. Sepse e qartë, e qartë. Po ne kemi pasur edhe zotin Doklen në studio, i cili ka promovuar pikërisht librin e tij dhe ka thënë gjithashtu fjalët më të mira dhe mirënjohjen nga ana e tij për sa i përket pikërisht përkthimit tuaj. Es cierto, he venido para presentar el libro de Namik. Unë erdha ta prezantoj librin e Namikut. Pero también aprovechar para presentar los otros dos. Desha zonja rasin që të paraqisja dhe të prezantoja dhe dy libra. Por zonja Gonzales, ju njiheni si e vetmja përkthyese në spanjisht nga gjuha shqipe. Sa përgjegjësi ju jep ky fakt? Es una gran responsabilidad. Është një përgjegjësi shumë e madhe. Es cierto, en este momento. Është e vërtetë që në këtë moment. Que solo yo hago traducción literaria. Porque otro amigo mío. Sepse edhe një miku im. Que tradujo tres libros. Ka përkthyer gjithashtu tre libra nga shqipja. Jesús Hernández. Ti quhet Jesús Hernández. Hace años que no traduce. Ka shumë vite tani që ai nuk përkthen më. El único traductor era Ramón Sánchez Lizarralde. I vetmi përkthyesi ishte Ramón Sánchez Lizarralde. I su amanet. Dhe amanet i ti. Ha sido que yo continue. Ishte që unë të vazhdoja punën e ti. Es una gran responsabilidad. Pra është një përgjegjësi shumë e madhe. Pero creemos, yo creo que estoy devolviendo a Albania. Që unë po i kthej Shqipëris. Lo que Albania me ha dado. Atë që kam ka dhenë mua Shqipëria. Y me ha dado mucho. Dhe mua më ka dhënë shumë Shqipëria. No solo la lengua. Jo vetëm gjuhën. Sino mi amiga la que está traduciendo ahora mismo, por ejemplo. Por, mi kesha ime që po përkthen tani për shembull. Y muchos amigos. Dhe shumë miq të tjerë të mrekullueshëm. Çfarë keni marr, jemi kurioz të zonja Gonzales, çfarë keni marr nga kultura shqiptare? Çfarë është ajo që ju jep më së shumti kënaqësi? La gente. Njerëzit në ratë të parë. Ayer estuvimos en Berat. Dhe ishim në Berat, për shumë. Y había un grupo de amigos. Dhe ishe një grup mish, shok, është me këtyre. Era gente mayor. Njerëz të moshuar, për shumë. Que se ven una vez al mes. Të cilët takohen një herë në muaj. Para comer juntos. Për të ngrënë një drek. Eso es exactamente igual que en Asturias. Dhe këndot një lloj si në Asturias, është e gjashme. Y luego para cantar. Dhe gjithashtu mlidhen për të kënduar muzikë popullore dhe për të kërcyer. Edhe yo he bailado y cantado con Seva dhe këndova me ta dhe u kënaqa. La gente, los albaneses son maravillosos. Dhe kjo parfirma që ju sa po bët ua, është shumë shqiptare. Ua, kur është forma habitore. Ua. Zoja Gonzales, të 106 tregime të antologjisë e Bukura e Dheut dhe Përralla Popullore Shqiptare, mbledhur prej gojës së popullit, vinë si një risi në gjuhën spanjolle. Sa kohë keni punuar? Si është bërë përzgjedhja e tyre dhe si janë pritur nga lexuesi spanjoll? Primero vine tres meses. Me ratë parë unë erdha 3 muaj këtu. En 2018. Në 2018. Para buscar bibliografia y documentación. Që të kërkonja bibliografi dhe dokumentacione në lidhje me prallat. Y después, dhe më pas, un año más o menos. Një vit paka shumë, punova. En España han sido muy bien acogidos. Në Spanjë u pritën shumë mirë prallat. Porque los cuentos albaneses son muy especiales. Prallat shqiptare janë shumë speciale, shumë të veçanta. No están, no, o sea, no, son cuentos que carecen de forma literaria. Që nuk kanë forma letrare. Son directos. Por janë të drejtë për drejta. Y sobre todo, dhe sidomos, como ocurre en los cuentos alemanes o franceses, germane apo franceze, que están embellecidos i janë al final, të zbukuruara në fund, porque se escribieron, se recogieron. Sepse u mblodhën para los hijos de los nobles, për fëmijët e fisnikëve.
Los cuentos albaneses. Ndërsa prallat shqiptare han sido contados en las viviendas de campesinos. Janë treguar në shtëpitë e fshatarëve. Kryesisht, analfabetos. Që kanë qenë analfabet në përgjithësi. Dhe janë shumë të bukura. Prandaj janë kaq të bukura sepse nuk janë të zbukuruara. Todo el mundo se sorprende. Të gjithë çuditen, habiten me prallat. Megjithatë në disa prej përkthimeve mund kemi të bëjmë edhe me forma dialektore. Pra, si paraqitet, si paraqitet ajo në spanjisht? No puedo reproducir en español. Unë mund ta reprodhoj në spanjisht dialektin tuaj. Yo lo que he tratado de mantener el estilo, stilin e kam ruajtur, por është e pamundur. Arbanitiki, arbeshe. Shqiprizoj unë gegërishten apo toskërishten në spanjisht. I como dice Donat Kurti. Dhe si shto Donat Kurti. Cada comarca. Çdo krahin. Habla, cuenta los cuentos con su propia forma. Në formën e vetë. Y con su propio dialecto. Dhe me dialektin e vetë. Es imposible transcribir. Por kjo gjë është e pamundur të transmetohet. Me dicen que son bien traducidos y se janë të përkthyer shumë mirë dhe se kuptohet dhe diferencimet apo ndryshimet de las comarcales rajonale apo krahinore të një prallë nga një tjetër. Tani flasim pak për qëndrimin tuaj në Shqipëri. Keni jetuar disa vite në Shqipëri. Si i kujtoni sot atë kohë dhe si ju duken ndryshimet që kanë pësuar Shqipëria tani? Unë kam jetuar këtu. Më falë, unë kam mbritur në Shqipëri. Sepse unë bëja pjesë një parti komuniste. Partia komuniste marxista-leniniste e Spanjës ishte parti motor me partinë e punës. Desde el año 64, që nga vitin 1964, mi partido, partia ime, enviaba parejas, dërgonte çifte, para trabajar, që të punonin në emisionet e Radio Tiranës, en la casa editorial Tendentori, po kështu dhe në shpinë botuese Tendentori, dhe pastaj dhe në shkollën e mesme të gjuhëve të huaja. Ne kemi nderin që kemi dhënë mësim, i kemi mësuar disa brezave. Unë vi këtu, yo creo que vengo a un país socialista. Mendoja që vinja në një vend socialist. Porque yo no conocía nada. Sepse unë nuk e njifja as pak Shqipërinë. Ninguno conocía nada. Asnjë nga ne nuk e njifte Shqipërinë. Durante el primer año. Gjatë vitit të parë që jam këtu. Me enamoro del pueblo albanés. Unë u dashurova me popullin shqiptar. Pero cuando ya sé albanés. Por kur mësoj shqipen më vonë. Veo que aquí no hay socialismo. Që këtu nuk ka socializëm. Ni comunismo. Dhe as komunizëm. Ni marxismo. Dhe as marxizëm. Porque nosotros, yo venía de vinja nga një luft. Yo venía de luchar contra la dictadura de Franco. Unë luftoja kundër diktaturës së Francos, vinja nga ky vend. Supuestamente a un país socialista. Edhe gjoja vi në një vend socialist. Y me encuentro lo que sabéis que fue el régimen de Enverogja. Gjendemi përballë një regjimi siç e dini juve të Enverogjës. Vosotros decís comunista, po nuk ishte comunista. Juve thoni komunist, po ai nuk ishte regjim komunist. Régimen de Enverogja. Ishte regjimi Enverogjës. Y la dictadura del partido. Dhe diktatura e partisë. A u friksuat kur e kuptuat se çfarë po ndodh? Yo había luchado contra el franquismo. Unë kisha luftuar kundër frankizmin, nuk kisha pse. Franco había fusilado. Franco kishte përshkatuar. Dos meses antes de morir. Dy muaj përpara se ai të ndronte jetë. Tres camaradas de mi partido. Tre shok të partisë time. Yo no nunca tenido miedo a la lucha. Unë s'kam patur kur frikë për të luftuar. Patët mundësi të atakoni të Enver Hoxhën gjatë qëndrimit tuaj në Shqipëri? Una vez Jo, një herë në Palatin e Brigadave kemi parë. Dhe pastaj e kemi parë në festivalet e këngës, po në thjesht në skeni, jo, dhe afër. Por, ne dim që ju, së bashku me bashkëshortin tuaj, keni përkthyer librat e Enver Hoxhës. Atëherë, nëse ju nuk e keni takuar, ose qoftë për rastësi, vetëm një herë në Palatin e Brigadave, si kanë qenë raportet tuaja me diktatorin Hoxha? Ramon traducía en la Tendentori. Ramon i përkthente në shpinë botuese. Li los libros de Meroya. Veprat e Enverogjës. Disa nga veprat jo dita. Yo lo que hacía era locutarlos en la radio. Flisja, isha speaker në radio. A Ramon le sirvió. Ramonit kjo gjë i shërbeu como una forma de saber traducir al praktik për të mësuar të përkthente nga shqipja. Solo eso. Dhe vetëm kaq.
Pero yo sigo teniendo que traducir al Beroya. Vazhdoj, domethënë kam akoma detyrë për të përkthyer në Verozhë. Porque los historiadores en España. Sepse historianët në Spanjë. Y periodistas. Dhe po kështu dhe gazetarët. Cuando necesitan alguna información. Kur kanë nevojë për ndonjë informacion. Tanto sobre la época de Beroya. Për epokën e Verozhës. Apo për librat e tij. Me preguntan a mí. Më pyesin mua dhe mua më duhet që ti përkthej pjesë nga këto libra. Megjithëse zonja Gonzales, pavarësisht se po flasim secili në gjuhën mëm, kam përshtypjen që të dy e kuptojmë shumë mirë njëri tjetrin. Gjithashtu edhe ne këtu në Shqipëri, gjuhën spanjolle kemi shumë të njohur dhe ju kemi kuptuar 90% të rasteve që keni folur. Jo, hace 40 años que no hablo albanés. Ka 40 vjet që unë nuk e flas gjuhën shqipe. Por eso yo he pedido a mi amiga Elsa que me ajude. Unë kërkova ndihmë shoqes time të ndihmoj, të më ndihmoj për të përkthyer, sepse më kushton të flas. Necesitaría estar viviendo aquí para recuperar. Do kisha nevojë të jetoja ca kohë këtu për të rikuperuar shqipen e folur. Porque leí, o sea, leído, sepse për lexoj dhe kuptoj shumë mirë dhe përkthej shumë mirë, pa asnjë problem. Edhe e fundit zonja Gonzales, ju that pak më herët se keni punuar te në Radio Tirana. Çfarë konkretisht? Çfarë bëni në Radio Tirana? Al principio. Në fillim. No sabía albanés. Kur unë nuk dinja shqip. La única palabra que sabía yo de albanés cuando era cuando vivía. Vetëm fjalë që dinja unë kur erdha në Rinas ishte raki. Raki. Entonces yo no sabía albanés. Kështu që unë nuk dinja fare shqip. Y corregía estilo de los artículos. Stilin e materiale dhe komenteve. Redaktoja në spanjisht materialet që përgatiteshin. Después, cuando ya supe albanés, pastaj, kur mësova shqip, también traducía fillova dhe të përkthej një pjesë të materialeve të emisionit. Corregíamos dos revistas. Ne korrigjonim po kështu dy revista. Albania Hoy. Që janë Shqipëria Sot. No me acuerdo. Y otra más. Dhe një tjetër. Edhe një tjetër. Shqipëria Re. Y dábamos clases de español. Dhe gjithashtu jepnim mësim spanjisht. Tomábamos clases de albanés. Merrim dhe mësime të shqipes. Viajamos por toda Albania. Udhtonim në përgjithë Shqipërinë. Bebimos mucho raki, yo por Pim lo menos. Shumë raki, të pak të nun, kam du të gjë. Como os he dicho, dhe si që thash, me enamoré de Albania. U dashurova me Shqipërinë. Pero es que no solo me ha pasado por, a mí. Jo vetëm që kjo nuk më ka ndodhur vetëm mua. Los embajadores españoles. Të gjithë ambasadorët spanjolë. Los viajeros, los të gjithë udhëtarët, turistët. No conozco a nadie. Unë nuk njoh asnjë njerëz nga ata që thash që nuk është dashuruar me Shqipërinë. Është e vërtet. Faleminderit, jemi shumë të mirë, jemi të ëmbël. Kjo është e vërtet, është e vërtet. Es que, aparte de que Albania... Përveç se Shqipëria... Es Asturias... është e ngjashme me Asturias... Pero en Valencia, en el Mediterraneo. Por, si ndodhet në Valencia, në mes dhe. Sepse Asturias është veria, është shumë ngjashme. Pero vosotros todavía sois muy cálidos, muy maravillosos. Jeni shumë të ngrohtë. Me gjitha do të bëjmë dhe një pyetje të fundit zonja Gonzales për ta përmbyllur këtë intervist. Do të ndëroje tekilën me rakin e skraparit? Pa të tjetë, me qofte që rakimani me mirë. Rakimani. Mani. Zonja Gonzales e një mirë rakin. Faleminderit shumë zonja Gonzales që ishit me ne në studio. Faleminderit shumë edhe për gjithë kontributin që keni dhënë për letërsinë shqiptare dhe që e keni përkthyer edhe na keni bërë shumë të lumtur. Është një nder për mua, patjetër. Mirë, të nderuar shikues, teksa ne kemi marrë edhe këto opinione dhe këto momente shumë të bukura kujtimesh të zonjës Gonzales, do të ndalim në një tjetër moment të rëndësishëm për vendin. Kujtojmë se për 24 orë tashmë e gjithë Shqipëria ka qenë e pushtuar nga shiu, nga reshet, cilat kanë shkaktuar dhe mjaft problematika në zona të ndryshme. Si rrjedhoi, ne ju ftojmë të ndjekim një përmbledhje të gjithë situatës krijuar nga moti.